Ditët e fundit të 2016-s në pikat e kolaudimit të automjeteve ka pasur rast të shumta dhe për mjaft qytetarë nuk është bërë mundur marrja e certifikatës së kontrollit teknik të mjeteve, pavarësisht se kanë paguar taksën vjetore. Ministria e Transporteve bën me dije të gjithë qytetarët apo subjektet që kanë paguar taksën e mjetit të tyre në fund të 2016-s mund të kryejnë kontrollin teknik dhe në ditët e para të vitit 2017. Sipas transporteve, drejtuesit nuk do të jenë të detyruar të paguajnë më parë edhe taksën e këtij viti, që sa po ka filluar për të marrë kolaudimin vjetor. Ndërko, pikat e kontrolit teknik të automjeteve do tjenë të apëra që në ditet e para të janarit në gjithë Shqiprin, por Ministria Transportit nëzit shtetasit që të zbatojnë sa më parë detyrimin e kryrës e kolaudimit nësu ka kaluar afati.